Minister, unë e dëgjova fjalën tuaj. Ajo që ju deklaruat është një lajm i mirë, është një lajm i vonuar, është një lajm i pamjaftueshëm. Pasi ju deklaruat që në mbledhjen e djeshme të qeverisë keni bërë likuidimin e pagave të prapambetura dhe sigurisë shoqërore për rreth 131 punonjës dhe ish-punonjës të kombinatit mekanik Poliçanit për vitet 2017, janar 2017, vjetor 2023. Kur në fakt kërkesat ose më saktë dhe pretendimet e punonjësve të kombinatit mekanik Poliçanit janë për rreth 241 punonjës. Prandaj thash lajmi i mirë, është i vonuar sepse s'është bërë në kohë, është i pamjaftueshëm se s'është bërë i plot. Sigurisht që është lajmi i mirë, thash, është lajmi i vonuar dhe pamjaftueshëm dhe për rreth 4000 qytetarë të qytetit Poliçanit, të cilët prisnin lajme nga ju si ministër, prisnin lajme nga qeveria, prisnin lajme nga mua dhe kolegët e tjerë deputet të qarkut të Beratit për të zgjidhur problemin e tyre. Sigurisht thash është lajmi i mirë dhe i pamjaftueshëm për këta njerëz. Janë njerëz të punës, njerëz që presin nga ju, që presin nga deputetët, që presin nga qeveria për të hapur vende pune, për të dhënë shpresën për punë dhe sidomos për pagën që kanë për jetesë, që është një detyrim. Nuk është se u bëjmë derë në përdritim. Me i thëtë, faleminderit për interpelancën, zoti minister. Unë ju falenderoj në emrin tim si deputet, besoj dhe në emrin të kolegëve të tjerë, po dhe të gjithë të punonjësve dhe qytetarëve të Poliçanit, për aq sa keni bërë. Të pamjaftueshme, me i thëtë faleminderit, dhe besoj që ky është dhe një lajm për kolegët deputet, ju e thatë me të drejtë që shumë shpejt projekt ligji do vinë në kuvend dhe unë do kërkoja publikisht nga ju kolegë deputet të mazhorancës apo të opozitës për të mbështetur këtë projekt ligj. Në Poliçan nuk ka vetëm socialist, ka dhe demokrat, ka dhe paparti, por kemi gjithë një detyrim për të mbështetur këtë projekt ligj. Faleminderit për gjithë kolegët. Faleminderit zoti Naço. Unë besoj që nga sot zoti ministri ose më saktë nga dje, po e them administrata ose burokratët e ministrisë tuaj e kanë marrë mesazhin që punojësit e Poliçanit, qytetin e Poliçanit, mjekësin apo gramshin, mos i konsiderojnë më si numra reparti, reparti 100, 400 apo 500, po të i konsiderojnë si njerës që kanë detyrime dhe të bëjnë maksimumin për të vënë në punë industrinë ushtarake. Nderuar zoti ministër, po e niste industria ushtarake dhe sigurisht që në rajon, ajo është e zhvilluar dhe po marrë shtetet që na rrethojnë. Malizi ka një qarkullim vjetor për 30-50 milion dollar të industrisë ushtarake, Bosnia e Hercegovina ka një qarkullim vjetor 40-50 milion dollar të industrisë ushtarake, Maqedonia e Veriut rreth 30 milion dollar të industrisë ushtarake, Kroacia është një nga vendi 61 në botë për industrinë ushtarake dhe kalon me miliona dollar qarkullimi për industrinë ushtarake, Serbia, një vend në rajon, si pas dhënë të fundit të disponushme për eksportin e armëve dhe pajisje ushtarake, janë dhënë rreth 371 licenca me një vlerë totale 1.23 miliard dollar, ku ka lejuar investitorë të huaj të posedojnë deri në 49% të ndërmarrjeve të tilla. Në mesin e destinacionit më të rëndësishëm të eksportit të armëve të Serbisë, janë Shtetet Bashkuara të Amerikës me rreth 634.19 milion dollar, apo Arabia Saudite me rreth 142.65 milion dollar. Bullgaria ka një qarkullim vjetor të eksportit të armëve rreth 1.7 miliard euro, ka industria ushtarake dhe vetëm vitin e kaluar kjo e barabartë me 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Gjithë prodhimi ushtarak në Ukrainë, ushit në Ukrainë nëpërmjet ndërmjetëve. Vjen seanca plenare në kuvendin e Shqipërisë, nderuar shikues.